Çdo ditë në Durrës lindin vatra të nxehta mjedisore. Në zonën e Plepave ka nisur të lind një vend grumbullimi abuziv plerash, për eliminimin e të cilave përdoret djegja. Gjendja është alarmante, pasi këto plera që digjen shpërndajnë në atmosferë një sasi alarmante gazi karbonik. Jemi shumë afër çeles së sezonit turistik dhe si mund të pretendohet vallë për shtim të numrit të turistëve, kur realiteti mjedisor është skandaloz. E gjithë kjo situatë ka një rrezik potencial për jetën e këtyre banorëve, të cilët banojnë në këtë territor, pasi dioksidi i karbonit prek rrugët e tyre të frymarrjes, duke rrezikuar shëndetin. Prej vitesh në qytetin e Durrësit flitet për ndërtimin e një impianti për grumbullimin e plerave dhe riciklimin e tyre. Projektet në bashkinë e Durrësit kanë qenë të shumta, por ato prej kohësh kanë mbetur pezull. Në Durrës çdo vit prodhohen afro 102.000 tonë mbetje, dhe gjithsesia përfundon në vend grumbullimin e caktuar në Porto Romano, duke sjellë një impakt negativ në mjedis, jo vetëm në zonën përreth, por në të gjithë qytetin bregdetar.